sfond juridik, por me që nga puna në kuvend e një paka shumë legislacionin, ajo çfarë mund të them e para dhe thelbësorja është se për çfarë është themeluar, mbi çfarë baze është themeluar, është kërkuar dhe është insistuar nga komuniteti ndërkombëtar dhe presioni i madh që ka qenë ndër vite për ta themeluar këtë gjykatë që ekskluzivisht domenin e ka tek ushtria çlirimtare e Kosovës, bazuar në një raport që ka ndodhur fillimisht nga ato se çfarë ka shkruar Carla Del Ponte, pastaj nga raporti i Dick Martit, shtëpia e verdhë, trafikimi i organeve njerëzore. Kjo ka qenë bazamenti mbi cilën është ndryshuar kushtetuta dhe është hartuar ligji për dhomat e specializuara, një gjykatë e cila ka një domen të ngushtë, bazuar mbi atë raport dhe bazuar në kushtetutën e Kosovës dhe në ligjet e Kosovës, megjithatë veprimin e saj e ka jashtë kontekstit të Kosovës në idenë e jo anshmërisë, ndikimit dhe çka do qoftë tjetër. Por çfarë kemi parë ndërkohë? Ka një mori shkeljesh të legjislacionit në fuqi, nga kushtetuta tek konventa evropiane për të drejtat e njerit që është pjesë e kushtetutës së Kosovës, po ashtu edhe ligjet e tjera në fuqi, por edhe ligjet normat juridike ndërkombëtare, të cilat flasin edhe për ligjet më të favorshme që duhet të përdoren në raste të gjykimit, domethënë varësisht nga konteksti, por edhe për kohën, për shembull, për sa kohë duhet të zgjasë një proces juridik apo një proces i gjykimit. E para është që ata 2 vite më shumë kanë qëndruar aty në paraburgim, që nuk korrespondon me asnjë normë juridike, as lokale, as ndërkombëtare. Derisa gjykata është të kujtuar që të mbledh prova nga cili do kontekst që ka menduar se duhet të mbledh prova. E dyta, për te i procesit që ka njësur procesit të rregullt në vitin 2023, e kujtoj marshin e atëhershëm që ka qenë simbolik dhe ka qenë kërkesë për një proces të drejtë dhe fair, është çështja që në sa herë aktorët tonë, kur veç kanë përfunduar shpalosjet e orë të tëra të dëshmive, domethënë qoftë ato që i kemi parë, qoftë ato që kanë qenë të normuara për diskrecion, domethënë publik, thjesht krerët tonë atje kanë kërkuar që të mbrohen në liri. Dhe kjo u takon me ligje dhe normat juridike dhe garantues për këtë shteti i Kosovës, sepse e ka themeluar këtë gjykatë në kuvendin e Kosovës dhe policia e Kosovës ka garantuar për ta. Kjo nuk është lejuar asnjëherë, dhe kjo është një nga shkeljet, sepse si mundet, domethënë një shtet që e ka krijuar një mekanizëm të tillë, ka besuar edhe në jurisdiksionin ndërkombëtar dhe veprimin ndërkombëtar mbi këtë çështje, të mos ketë mirëbesim reciprok për t'i lënë ata njerëz të mbrohen në liri me, si ta them, një ndërmjetësues që është policia e Kosovës. Dhe këtu pastaj do të mund të shërbeshin edhe me rastet e Tribunalit të Hagës, ku të gjithë të akuzuarit nga Kosova janë treguar shumë bashkëpunues, në këtë rast edhe të akuzuarit edhe umaret specializuara. Ka shka që të dyja këto gjykata kanë komplet domen tjetër se si janë krijuar dhe çfarë fushet të veprimit kanë, por në kuptimin e drejtësisë, e para krerët tanë kanë shkuar me vullnetin e tyre, domethënë nuk janë kidnapuar. E dyta, kanë shkuar duke qenë në një pozicion publik, kanë respektuar institucionet e shtetit Kosovës, kanë dhënë ndërheqje dhe kanë shkuar që të mos lënë një peng ose një njoll në asnjë vijë institucionale të Kosovës. Kanë besuar dhe vazhdojnë të besojnë në drejtësi. Edhe ne sot që po flasim, vazhdojmë të besojmë në drejtësi. Nuk kemi ndikuar të paktën edhe si kuvend përkundër legitimiteti që është dashur që të ketë një komunikim, një llogaridhënie, ne nuk kemi dashur të përziehemi në drejtësi. Se s'po du me të ndërprej, a nuk është çështja e besimit, se po të ndëgjojmë me vëmendje, nuk është edhe një dozë naiviteti kështu kjo puna e çështjes së besimit? Ndoshta dhe mund të duket sot mas një distance kohore kur ne ja kemi lënë durt e lira në këtë besueshmëri në domenin e drejtësisë, ashtu se si është i rregulluar edhe shteti i Kosovës, ku pjesa politike nuk ndërhynjën, shtyllat të ndara të veprimit edhe të fushave jo ndikuese nga njëra tjetra, por llogaridhënia duhet të ekzistojë. Dhe unë, edhe duke qenë në kuvend një kohë caktuar, edhe jashtë nga kuvendi, kur kam parë që Trandafilova ka ardhur këtu, nuk ka pasur një hapësirë të vetme, një derë të vetme që të ketë një komunikim normal, që të ketë një dialog mbi atë se çfarë po ndodh atje. Nuk është lejuar të bëjnë gazetarët pyetje, besoj e kujtoni. Nuk është lejuar të bëjnë organizatat e shoqërisë civile pyetje. Nuk është lejuar as ne. Ne kemi shkuar si Komisionit të Drejtave të Njerëzit, kam qenë pjesë e komisionit, aktor të partive të ndryshme që kanë qenë atë komision, kemi shku me vizitu krerët tona atje me qëllimin e vetëm për me kuptu apo shkelin të drejtat njerëzore. Si po trajtohen
njerëzit tonë atje. Edhe është e frikshme, në më thonë, nëse shikojmë, në më thonë se në qëfar nuansash ka shkelje të regullta edhe kushtetuese, edhe juridike, po dhe të drejta themelore njerëzore. Po ndalim këtu që të lë mundësi për diskutim. Do t'i kthehemi gjithsesi kësaj pjese, por tani pyetja është se ju thatë që e tëra është që themelimi do të thotë është bërë në mirë besim. Po pastaj reagimi institucional, konsideron që është bërë mjaftueshëm në momentin kur është parë haptazi që vërtet gjykata po devijon dhe përtej drejtësisë penale, për çka ka detyrë të kërkojë, mund të devijojë edhe në gjykim politik ndaj atyre personave që pa akuzohen. A është bërë mjaftueshëm këtu reagim institucional dhe i argumentuar, i bazuar se gjykata një farë forme ka devijuar pak nga qëllimi për çka është krijuar? Unë mendoj që kretë që elaboroi Eliza, jam dakord, por unë e shoh nga një perspektivë tjetër, ndoshta edhe si historian. Që me marrimin e luftës, Serbia ka investu. Është punë e saj, po ka investu, dhe unë i kam dokumentet ku diplomatët të serbë në OKB kanë kërku dënimin e UÇK-s që në korrekt dhe shtator të vitit 1999. Dhe për këtë kanë punu. Ne kemi pas një kokë të mençur, nga pak e ka lexu dikush nga jo, Kadare në shtypin francez që në dhjetor thotë Serbia me miqtë e saj ka fillu domethënë të ndërtojë një kundër narrativ për të përmbys krejta çfarë ka ndodhur. Sepse në qarqet evropiane edhe në kohë kur ka ekzistuar bombardimi i NATO-s, ka pas një dashakësi për shqiptarët. Perëndimorët janë të zgjuar, janë të talentuar. Edhe kur bëjnë albanofobin, edhe islamofobin kur bëjnë, e paketojnë shumë bukur, nuk e vren. Edhe mënyra që kanë bërë dhe mund pëlqen të them Kadare, sepse këtu e ka goditur, mendoj në thelb çështjen, thotë mënyra si është bë publike Dikmarti. Dhe Dikmarti bëhet më njëherë mas gjykatës speciale. Këtu ka itinerar të caktuar. Edhe libri Karla Del Pontes vjen 2 muaj mas pavarësisë. Ta kemi të qartë. Këtu nuk jemi të fol Eliza diçka për një gjykatë që po kërkon ti drejtësi. Qëllimi thelbi kryesor është që shtetet, miqtë e Serbisë, miqtë e Rusisë, dëshirojnë të përmbysin një realitet që është kriju nga rendi liberal. Dhe kemi një rend tjetër, i cili, kur hyn të real politika, dëshirojnë dhe me thonë që shqiptarët i shetë që si kur kanë fitu shumë dhe duhet ta stopu. Dhe ta them atë që disha me thonë. Kadare thotë, mënyra si është bë Dikmarti, është bërë mënyrë më raciste. Një skenë vampirësh, unë i di gazetat, kam qenë në Gjermani në studimet e doktoratës, dhe di gazetat të gjitha ishin me prerit njerëzve, dhe më thonë, e ngritën aq lartë stekën, sa që nuk ish njëri godzim të thotë që nuk duhet këtë një gjykatë. Kjo ishte mashtrimi dhe tradhtia që e bëri një pjesë e perëndimit me naivitet duke besuar që kështu do të kënaqej Serbia. Dhe kur nuk doli, atër skenës e brendshme politike, ju thanë dëgja do të adresohet çështjet të vrasjeve politike. Unë edhe sot përfaqësoj mendimin që vrasjet politike mund të jenë nga një palë e tretë e cila ka dëshiruar domethënë ta destabilizojë Kosovën në procesin e rrugtimit të saj drejt pavarësisë. Dhe thoni që edhe tani përdorën atë vrasje politike dhe në këtë vitin e fundit janë përdorur. Kur Serbia ka investuar në këtë drejtim, Rusia ka investuar në këtë drejtim. Ne kemi investuar shumë kundër njëri tjetrit, edhe në media, edhe në parlament, edhe këto, për inate dhe xhelozi, kështu banale, katunareske, provinciale, për egoizma tradicional, që duke në të skena sikur shekullit XIX. Familja jame është ma luftare, dikush të tregu gjoksin, dhe ne kemi ra pa dashje me një narrativ dhe me një garack, e cila Serbia, për sa të ekziston, nuk e falë,